Kemi paralajmëruar në rrjetet sociale se sot do të kemi një intervistë shumë të veçantë me një personazh shumë të veçantë që është shumë e rrallë në intervista. Edhe më tregu drejt shikues nuk e hiç e vështirë me bind, me qenë pjesë e kanapes. Është një intervista asaj e parë live, kështu që mes të presë me realizu bashkë intervistën me ju dhe me Selma Kasumovic. Heja e dashur. Hello. Përshëndetje. Si të kam? A je mirë? Rata u tute. Juve si jeni? Jemi shumë mirë të nditën të u bogati për ty. Pse, unë si jam personazh i vështirë për mu bogati për mu. U bëjsh një gati për ty se përgjithsia me të marrë një intervistë që je ka që rallë ke shumë e madhe. Pse, e pas ta po unë e vetë kështë të strategi. Pse e ka që rallë, selë? E kom cekë, 4-5 intervista një që kom dalë, e kom cekë që kom qefë puna jam e me folë, ma shumë pëse unë e vetë. Edhe ja kemi dalë. Punat fletë shumë, po njerëzit kanë qefë me të pa dhe ty. Tu folë, që është e ki karakter. Po, mësë më botash edhe shumë bajat. Ma shumë e punu, e ma pak me folë. A, okej, të regom si e gjatë saj për ju dhe si një si vjeshta. Sa ma shumë unë e punë, sa ma shumë përgjithsi, ma relax, ma e qetë. O, shumë interesant. Për para, kur kisha ma pak punë, isha ma shumë e stresume, tash pëm do dhe kundër ta. Në është ta mosha, në është ta përvoja. Po, jam kështu të shumë qëllë. Okej. Ka më shumë se 20 vite që jenë këtë industri dhe ke bërë shumë, ke edhe brendin tëndë, ke edhe produkte që njështë t'i kërkojnë. Në Instagram që kemi bo një esmi, e ku eshen qaqë shumë pyqe kanë ardhë sa i përket selmës përgjësishtu që dalë nga dalë minutat e vazhdim, së kemi me lënë kur gjo pa të vetë, kështu që këjtë pyqe të kemi mi t'i bo. Ma, ma, filtro ka pa krejtë, se në mësë të pra. Jo, pa po filtrojmë, së po i bojmë krejtë. Po, që aty këtu në një, që shojnë, mësë i ledzojmë. Jo, shomet nuk i ledzojmë edhe nuk bojmë tiri asë njërë për to. Tregon pak si kanë qenë fillimet selmë, thash që ka më shumë se 20 vite, atë kujtojtë vetja kur ke qenë 13-14, kur ka njësë seriositetin këtë punë? Po, po, miri kom punë të hala me memorje, më kujtohet, Selma përndryshe për ata që se dinë, është e mbjetuar e dy luftrave, luftë në Bosnë dhe Hercegovinë, po ashtu edhe në Kosovë, tamë në bëjshim shpi, u bënëm shpi në Bosnë, u shkatru gjithë shkan luftë, sa fillu me marë vetën pak, fillu lufta në Kosovë mas 10 vjetëve, po, kur do njere me arri diqka, prej kur gjofit heq, mundet me bo gjithë shka. Por, me shumë përkushtim edhe panfarësisht sakrificave edhe sprovave në përqa kom kalu, ja kom dalë. Fillimet a kanë qenë pështira, a ke pasë mbështetje, stregu s'ka qenë si sëtë. Ke qenë e para që ke hy seriosisht në këtë punë dhe s'ke pasë në shtasë së spiremas mundësi për me pa në tregun tonë se qa është për me herët që me bote ose qa është për tjetër që ti me bon ndryshe. Inspirem, une nuk om pas qaqë se shumë e re librat atëherë shumë që kanë qenë të që i patëm ble në Sarajevë ose në salon që akum gjithë sa i përket informatave, njuhurive, filestare, sa i përket make-upit, kanë qenë kur une nuk om ditë me ledzu se kom qenë klasë të parë, dytë. Inspirime ka fillu rjedhimesht, gradualisht të punu edhe të umësu. Po në në moshën 13 vjeqë, kur fillun edhe estrada e Kosovës me ma besu punën, që une nuk e shqua e shatëherë vetën që di me ly. Kusht ta besaj mas pari? E mbarë me andë kusht ka qenë? Po, kom pas klijente, kom pas shoqe, po public face ka qenë në Mëzga Bofsha Vjolca Robele edhe Adelina Ismaili atëherë, edhe më ka një shtytje dhe motiv për me vazhdu për mos më dorzu, pavarësisht që si kisha mjetet elementare mos të thëmë, mos të teproj për ushqem, po aq ma pak për me ble mjetet për të punës. Kom fillu me punu me shumë pasion, me nëzis kom prit me ly, nuk ka ndodh viktimizimi asë njëherë me thonu lodha, pavarësisht orve edhe mundimeve që i kom pas për me kryu një make-up, pa pas make-up, pa pas mjetë e pune, po ja kemi dalë. Ja dollëm, se qështë ja kom dollë, une e di. Po, andaj po me interesant se mund është me qenë, ti ke qenë gjatë gjithë kohës, pa dhe në këtë intervjis, mund është me qenë frimësim dhe inspirim edhe për të tjeret. Unë duat të di,
Kur ka qenë ai momenti që po themi kështu ke dhes? Ose ke marrë vëmendje dhe ke marrë të drejtën, autoritetin? Kur kom dhes, hajde. Bash, kur kom dhes, pasi që e kom lyu Dua Lipën, okay. Mas eksperiencave në Kosovë, Shqipni, Malzi, në Esh Balkan, në tregun tonë, kom pas ftesë prej Huda Beauty-t në Dubai me Grimu. Aty ajo i ka postu disa video të punone make-upin për ta. Pastaj kanë shku viral ajo ecman, ajo shkall. Një e bën ripost, vazhdon ajo... Nuk në alët po. Dega, vazhdon po. Kështu që kemi pas shumë... Pra fërsisht 2018, 2017, që ajo periuda ka qenë e dhezjes mas bashkëpunimit me Hudën, përfundimisht. Okej, okay, si ka qenë bashkëpunimi me... Mimizo është usilë që të... Mimizo është usilë, është pjesë e emisionit, vazhdimisht. E paftuar. E paftuar. Si ka qenë bashkëpunimi me Dua Lipën? Ka qenë shumë re, ka qenë një periudhë ku nuk ka pas as kongën e parë, pastaj ke lyt disa herë, po flasa? Po, me Duën kena bashkëpunu, para se mu bua jo famous, pastaj edhe 2-3 here, mas edhe koncertin e fundit, para 4-5 viteve që e pat në Gërmi, prap kemi punu, ka qenë eksperiencë shumë e veçantë, për arsye që më ka udhëzu qysh nuk bën me pas stres, pavarësisht që ata e kam prit rreth 25.000 veta në Gërmi. Po, në Sunny Hill. Në Sunny Hill Festival, edhe e shisha sa e qitë, ishë si me ardhë me pikafe me mu, ta non-stop i bëjshin presion që ka fillu, jo nërë 5.000 veta, nërë 10.000 veta, nërë 12.000 veta, nërë 20.000 veta. Ajo, shumë e qetë. Ajo, veç vazhdoj ke mu qetsu, ma shumë, dhe me thonë, e pash që sa ma shumë veta, prezenca e njerëzve në publik për ta, ishë qetsime e madhe. Dhe sish, panvarsisht për gjithësit cilën e ka pas, po më kam su që, po thëmë, në shtë adhoni, për që ato e më shtash ma e qetë, prej eksperiencave të ndryshme dhe pej përvojës, për fundimisht. Po që ka të mësoj, që është në praktik? A, se nëse e mendojmë na që jemi një ilbotrorë dhe jënë qaqë shumë veta të nga pritë dhe me qenë e qetë, që është jamore që ato të mirat me emira që u qëtë situatë? Mirësjelja e jashtë zakonshme dhe as pak prepotente, pa më varsisht sa qëfarë stadit jetës ka arritë, ka pëlqy pjesa e njerëzishme të cilën e posedojke, edhe mikëpritja për cilja dhe e stafit të cilën e kom pas me veti, nuk e ka arru për asë një qasë mu përshëndet, mirë dita dhe ditën e mirë me pamvarsisht gjitha saj përgjithsie që e ka pas, më ka pëlqy që i merë ke senet shumë racionalisht edhe me qëtësi, po jonë të senet që te i mësën gjatë praktikës të pa dhe nuk jonë të shkrume, po i she dhe i ndin dhe nëse të pëlqejnë, i përvecon edhe sjellësh edhe vetë që ashtot në qatë formë që ty të konvenon. Për ndryshe, senet e mira i marë për njerëzve, po edhe senet e këqia, jo të hishme, i marë edhe i bëj skip. Nuk e di që ashtu nuk bën. E mersi në shambull që është duhet me nëtu. Që është duhet, edhe që është i flasë edhe fëmive që është nuk duhet, edhe ju të regoj që do 2-3 ditë shambuj që ka nuk duhet, që ka së është mirë. Po menaj qaqë sa kom një huri, fuqi edhe përvoj, qaqë mundona mi accept edhe mi... Me i transmitu pastaj. Për deri sa po flasë, po i shojmë disa fotografi të punës tënde dhe me po shoh shumë ftyra publike, sa është rëndësishme pasrit ftyra publike, se në industrinë tënde, a janë ata që e qojnë punën për para, që të ngrisin emnin për para, apo nuk janë shumë domosdoshëm? Se ndështë ta ka treja dhe trinë që duan këtë fush, për shumë është fështirë për ta me arrit të ftyrat publike. Gjithmonë është për neve artistave që jemi në backstage, në fillimet tona të para, ka qenë e pak e pa arritshme me mri me lyni këngëtare. Një ftyrë publike në përgjithësi, aktore se qa do qofta jo. Ajo është pa dyshim një shtytje e madhe, sepse ka influencë personi në fjallë, ftyra publike, edhe qatë person tjerë të përcjelen, edhe domës dëshmërisht e marrin informat dhe njofton me një bashkëpuntor, qofta i designer, qofta i nail artist, qofta i accessorize. Është një shtytje, po që
Jo shumë e domosdoshme. Është pjesërisht për kushdo me vezë, është pjesërisht e domosdoshme se është një farë automatikisht cilësohesh si ftyrë publike e personit në fjalë. Okay. A qyre kjo që e lynë këta. Kështu që është një farë shtytje, një farë stabilizimi i biznesit dhe rrjedhojës e biznesit që se me qëfarë njerës për dojna me pas. Okay. Unë u knaqa sa mirë po folin intervistu që del ma shpesh. Jo mësu. U knaqa. Jo mësu në Q&A. Pëse që dhe tjetë e shi, u bile edhe shi, po na pjen pak bereqet që na kjo në studio, zëtë. Po, që ashtot. Me takat. Me takat. Okej, përderi sa po vazhdojmë të shojmë këto fotografi, tregon pak, a është shumë e pështirë me qenë make-up artiste në Kosovë? Apos jem sutash me gjithë shka që është në Kosovë, se ke dalë shumë jashtë vendit, dhe ke pasi qësh është industria, qësh është showbizi, qësh është bota entertainment jashtë në Kosovë, sa është ma ngurt, sa është ma... Pjesërisht, shpenzimet janë ma të mdhaja në Kosovë, sa i përket importit dhe brendeve të cilat nuk i kemi në Kosovë, kurse qëndrushmëria dhe mundësia për me shku deri në red carpet, është ma e madhe nëse të jeton jashtë. Dhe shpenzimet janë më të vogla në raport me shtetin tonë. Për shumë arsye. Njëra ndër arsyet është që make-up artistat jashtë me famë botërore nuk kanë salone të cilat duhet me investu. E kanë koferin dhe shkojnë në për vila, hotele... Janë dhe kohët në Levizje. Në Levizje. Dhe është një shpenzim bazë të cilin te që aty kursen shumë. Te na duhet me qitë një lokacion shumë të mirë, duhet me gjithë një parking të mirë, duhet me pas karikën shumë komode, duhet me pas private room, duhet me pas një kuzhin, duhet me pas kuzhin për staff, duhet me pas smoking area. Këto të cilat janë shpenzimet të cilat i smunë është miu ikë, sepse tregu është i tilë. Në të kundër tënë të ishim qenë jashtë, investimi ma i madhë, nështëta në marketing këshku në sa e hapim një salon, investojmë në marketing, dhe potenciali për më bo ma famous, ndërkombëtarisht është ma i letë, se është edhe tregu ma i madhë. Okej, po du me vazhdu me undalë të kjo pjesë, sepse këto sfida ka qenë në fillim, po vazhdojnë me qenë edhe sëtë, po nuk i ki marë parasysh, këtë sfida ti ke kajlu, sa te ke qenë edhe brendin tëndë, Selma, produktet e Selmes. Kujtohet në fillim, kur ja ke njësë, kur e ke konceptu, a ke pas dyshime, a ke menu që mundet me ushqit, mundet me kondi qka që qikat mundet me eble? Selma që kiti përbal, ka funksionu të njetën me intuit. Nëse unë e kom një, unë e kom bo. Nëse nuk e kom pas, ndë një rule model, qysh me zhvillu biznesin, sa i përket fushës e make-up artistave, sepse kure kom hapu në salonin, si salon për herë të parë, në vitin 2004, nuk ka pas salon për make-up, ka pas salon për flok, dhe që kanë ofru make-up, po sa që është për make-up jo. Dhe pri atëherë, une nuk kom pas në i farë tendence për me arritë këtu ku jam. Tendence ka qenë intuitë dhe pune e pa... Kompromis. Pa kompromis. Oke. Brendi ka ardhë vetë vetiu gjatë përvojës të punës, gjatë karierës të fryqme në website edhe në faqet të ndryshme që na u kam bo share punët. Një fabrikë në Amerikë, me të cilën vazhdojmë ende me punu, disa biolog dhe kimist na u kanë afru, kemi pas kontakte me ta, kemi shku në për laboratorët të tyre, e kemi sforcu brendin, dhe kemi startu vetëm e një produkt. Ai produkt ka qenë lipstick, edhe that's it. Ka qenë 4 ngjyra dhe me qaq kom fillu për me i jep dhurat nuseve të mija. Mësë me mandru ngjyren e make-upit dhe ja kom jep për fillim dhurat. Out of stock kena dalë vetëm për 10 ditë. Që ka qenë e paparashikushme. Ajo së në kominu që kom i marë lipstickat dhe që ka na fatë 2 vjetë. Lipstickat kanë qenë sold out me njerë. Brenda 10 ditëve, i kom pas të parashikume për 2 vjetë. Okej. Dhe me njëherë... Ka bo mundi mirë. Jena përvjellë. Edhe kena vazhdu me përdu. Edhe kena marrë me seriositet, që po mujshme me hapë edhe një aneks linje në kuadrë të Selma Kasumovic, e cilja është Selma Shop.
edhe kom pas shumë transish me produktet, me pa emri Selma, me qenë në një produkt i cili është me dëvërtet kualitativ dhe mës për ma shgënyu klientelën të cilët kanë kriju besushmërit e onë. Për që ata nuk është niveli Christian Diorit, i Gucci-t edhe i brendeve të mdoja në botë, sepse one i studioj shumë gjatë, edhe në vynë feedbacku fantastik për e tyre, mandi në ajqesim emrin, edhe për që ata gradualisht po zhvillohemi gjithë dhe të më shumë, brendi ka fillu në 2016-2017. Ok, dhe është ta me të pytë sa i... Mbështesim dhe sa i pranojmë na prodhimet vendore, sepse mbi të gjitha, jo Selma, Katas, për është prodhim vendor, prodhimet e Selmës dhe brendi e Selmës, në thaj që ka qenë sold out për dhe ditë, kështu që përgjigjën e mora, që pas kemi qenë shumë mbështetës në... Mbështetës që është zakonshëm, sa që une në pandemi, punëtor t'i komajt me fitimet, me përfitimet e Selma Shopit, punëtor për make-up, kështu që ka qenë i farë balansi fantastik. Përmendë që në fillime ka qenë shumë rëndësishme që t'kanë besu ftyrat publike që me i ly, pastaj edhe emre i Selmës është bartë edhe të kaudienca. Ke ly shumë, i ke shoqëni shumë ngushtë me ta dhe shumë shumë shpeshtë në Instagram. Sa jemi mirë njohës? Unë jam pa fundësisht mirë njohëse, jo vetëm për ftyra publike, po edhe për klientat në përgjithësi të cilët... Pytja është ato sa janë dajte. A, ato sa janë dajme. A, vala, ishtë do është mi pyt ato. Së sënë folio në për to. Pjesërësht janë, do bohën që jësë janë, po ndërdije janë. Po une nuk, bukfalësh nuk merna me mendimet e tjerve në raport me mu se sa une i kom dihmu dikujt. Une e kom bo për ndërdijen temëm, muni une mirë, kure bëj dykon muni mirë. Qa jam ka plëcu? A njerës të pa falendërushëm, ose mësë mirë njësë, asë nuk manzojnë rrungën, po asë nuk më pengojnë, asë nuk qartësohën a me ta, po veqë i bëjë skep. Po, s'kendo një personaj që... Kamoj që s'ka pjatë, po s'më për thamë që tash. S'më për du, okej. Gradualisht, emisionin tjetër. Emisionin tjetër, mi thua amrat. Sa është e fështirë me qenë pjesë edhe me pas funë me ta dhe ndoshta në fund ditës, me vrej që nuk është në regullë qasë atyre në një pikë? A të dhemë? O, nuk këmë dhemë, kur gjë, këtë dhimë të më kanë kalu mate. Përvoja, po, serios dhe është përvoja. One i perceptoj njerë që ashtu që shjanë, edhe nuk e marë përsi për qka tha, po kush e tha. Dhe kur e spostoj në personajët se kush e tha, e kom shumë më të letë procesimin e informatës. E kush ka qenë mësë mirënjohësja që nuk është da asë njerë, nuk të ka të rathu, po të mi kushtimisht për make-up, edhe kisho që në matë mirë, edhe... E në banë gjatë, apo të me thonë të? Unë e parashtrova pytjen, po për mes TikTok-ot edhe Instagramit, me dhe në rezultat në Elvana Gjata. Energjin, po, energjin, besushmërin e Elvanës Dajineve, panëvarësisht kur une 80% për 15 vjetë sa e lujmë Elvanën, 80% une nuk e lujë Elvanën, unë e gjej ko edhe vullnet, kur e di që është ajo në studio, me shku, me najt me to, me folën, ma shumë bëjmë muhabet me to se që e luj. Po besushmëria saj në përgjithën e grimireve të mija, e bënë mu muni mirë që ajo po më besonë mu dhe nuk më bënë presion psikologjik, a është i mirë grimirja, a bënë kja, a zbënë kja, ose në herë kur nuk ja qëllojnë, nuk bënë, është okej, ndodhe një herë, Selma është e besushme. Po po mdo këtë Elvana ty nuk për të lenë me eksperimentu, me të rëku shumë vetën, Elvana e që ndronë besnike, vish një stilit make-upit. Jo, nuk e ke për cilë, se pas ke për cilë make-upin e pas ke për cilë si artiste, po ka pas disa faza, periuda në sferën muzikore, kur edhe jo ka eksperimentu edhe, po e dojnë, e pëlqejmë dhe e pëlqenë ajo vetën ma shumë me ma pak sforcime dhe ma natural. A ke ly VIP-a pa pare ndo njerë? VIP-a? VIP-a, po se po, VIP-a, unë si thëmë VIP-a kërkujtë. Si thëmë VIP-a, okej, unë po i thëmë për shikust. Public, ftyrë publike, po. Ftyra publike. VIP për mu është presidente. Okej. është naj kryeministër, naj babë, gjenë. Okej. Vetja, do këtë VIP? Jo, qëfarë të jo heqë, asë një, kur s'mu ka do, asë ka mu do, kjo, asë nuk më pëlqenë. Jemi mësu, i ke lynë do njëre for free? I kom ly 4-5 vitet e para të fillimit të karierës, edhe njerës të rëndomt, edhe ftyrat publike. 3-4 vite kom ly pa pare. Okej.
Pa pare. Ok, interesant. Se ka shumë pyetje rrjete sociale që kanë ardhur pikërisht për këto. Duhet me ditë edhe këtë anën e modestisë të sjellme, sepse është shumë... Kush shumë një e din që jam shumë modeste, bile kam në rreth temin shumë njerës që edhe më kritikojnë për modestinë, po mu nuk më pëlqen vetja kur sforcona edhe kur e qoj vetën edhe rritë drejtë, që nuk jam unë ajo. Kështu që unë jam që kjo që jam, që shumë në Q&A, që shumë në studio, që shumë në raport me fmi, ko vendosë edhe në intervista. Ok. Përveç shumë pytjeve që nga kanë ardhë në Instagram, kure kemi paqit para lajmërimin, një bashkëpunëtor shumë ingusht, dinamik shumë i joti ingusht, që nuk po e zbëlaj, ka dash me ti bo disa pytje dhe komente për ty. Wow, unë e diqka meq shumë nuk... Po thu që kom shumë meqa, djema, burra, ka, hajtë të të qyri një kusha. Unë e menoj që ki, e shojmë bashkë, kush ka dash tjetë pjesë emisionit dhe qëfar pytje ka. Hajde. Që kjo është modele. Që kjo është modele, ta se shojmë videon. Edhe kjo është modele. Tjeri, tu po nota, s'kemi të mjaftush me dritë, su deshë dhe pak filter me qitë se ko gjaj latë jam. Përshëndes ty, përshëndes pa tjetër mësafirën që i kene studi një ndër mësafirët matë mija që ke pas dhe me tash, të la është Selma. Për Selma kom shumë me folë, pas po foli shumë, është një ndër njëzit matë mija që kom taku dhe me tash, dhe jemi shumë me fatë që i kemi Selma në komplet qendra, jemi me fatë për Selma. Dhe shta një dy pytje, një pytje e kom po du Selmas, mja ha pak flok, mja bo si konjak, pak si në bakër të hapën qelt, kështu që duhet me herë mas studjës, mas te e mja bo flok, duhet me pranu që aty të tisë kam i qelt, edhe pytje në tjetër e kom për Selma, a donë me marë Selma në Gjermani, se di që kom e shku ishtë në Gjermani, e nuk di a kom e shku me ta. Selma a kom arë në Gjermani, unë s'ka më arë, le emram. Kështu që Selma ne kemi shëqerë në qendrës bumë. Shëqere, da për një është të pëthët bombone, okay, e pas ka ndru tash për emision ma haj. Ma zërtaresht, për gjithjo, dy pytje kërë. E që shë gjithë e ti katin, ma zbash. E gjithëm katin, se nuk e shtirë me gjithë kushtë bashkëpuntori. Katin nuk e kam mek, nuk e shuaj si mek, e shuaj si familjar, si vla. Okay. Për që ato pa ku habita. Njëjt, edhe Valdrinë, edhe katin i kam kështot pjesë të familjes, okay. Që ashtot ti cilësaj. Hajde i këthejnë të gjyre. Pyqe e parke për me mindru flok të edhe me mi qelë në gjyre. Edhe tha, si del prej studio, si qëkon prej shpendit. Okej, okay, unë e thire, po tash është ai mshelë edhe lojna me qikaj, që të mune të këmë thirë. Dhe po sot është mshelë. Po, a pranan, pëse ta buoni këtë pyqe, a refuzan të zakonisht? Te kati i donë bjondinat, i donë bakrin, gjyren bakër, edhe insiston pareshtur për 15 vjetë me mbo eksperimente mu me flok, po që unë jam pake pandëgjushme, dhe pas ka që intervenës të madhe, kështu që pak, po, okej, ma jetë i bojna pak. Okej, kaci, pranoj. Dhe në Gjermani, nëse më dëgjën dhe nuk këmë shqetson këto ditë, edhe që është para meja me klientat që i kemi të përbashkët, dhe nuk ma prish gjumin të marë në Gjermani me vete. Okej, po du më ndalë diqka se si djenë muajtë në zetë, sel, jetë trending gjithandej. Në Instagram, në TikTok, në Twitter, në Facebook, për nuset e famshme që i bja besojnë Selmës natën e tyre më të veçanë. Falem pak për nuset dhe si e kështë eksperienca me to? Quaj vetën si ekspertet të nuseve. Pse? Po se qaqë shumë kom bo nuset gjatë jetës teme, sa që është e pa numërt edhe pas qarushme. Edhe nuk di, do me thonë, në shikimin e parë, first impression, në bastë të veshës e detektoj prafërsisht shien qëfare e ka. Nuk e detektonë si në vend komu martu? Jo, halas kom ri me shtete, me qytete, por që në bastë të, se di, e kom kështu të... tretman special, e adhuroj punën me punu menuse, e kom diqy shumë favorit parë, po ma për para punoj menuse, sësa me klientat të tjerë, e sidomos me ftyra publike. Dhe me thonë, nëse ish dasht mi rendit, primari kom nuset, se më pëlqen shumë, e ndjej knaqësi, edhe më pëlqen fakti që e kom një farë fuqie, më jauhek stresin. Okej. A është shtrajt me u lytë e Selma, sa kushton një bo... E pëse s'ke bo t'i termen a i herë, ma dhe dhe me pyt, edhe ma ditë këshim të regu. Une, s'kom nevoj për termen, se unë edhe me dorët me arë... Po jo, ti për dikant, Smenova, ti për vete. Une, edhe me pas dikant me pru, une vishë vi nuk dvesish.
As nuk vënalësht e arka. Heq, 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 heq. A pe shë që shumë ftyrat publike? Heq, heq, heq. Shako pa bëj, shako pa bëj. Sa kushtoj me ulit e Selma, një pyetje që më kalon në Instagram, a është Selma e shtrejt? Selma nuk është e shtrejt, me vetë Selma. Selma nuk është e shtrejt. Okej. Qka ofran, kualiteti koha mundi dhe 20 vjetë karierë, të cilat ja përkushtoj për qatë një orë, dhe lumëtorin të cilën e kanë dëshmu që unë ja u japë për happinessin, të cilën mëj me arrit me qatë punën që unë e bëjmë ja u japë, nuk është shtrajt. E vlerësoj vetën edhe për bakshesh, why not? A duhet me i në kredi për martët e ajo? Ja, ja, se s'duhet se darspat ka 56.000 euro, edhe 3-400-500 euro për me i ka për mu dukë shumir, nuk është shtrajt, sepse në fund ditës të me kur te një është mirë në darsëmën, në ditën të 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 qarë. Apo më duke të Jusë të ka dokë, është e vërtet. është e vërtet, do më thonë 300-400 që aty është smimi për selmen. Derin 500. Derin 500, okej. E pëse unë këto teori urbane? Pas sezon, jashtë sezonës dhe në sezon janë qmimet e ndryshme. Okej, e pëse unë ka shumë teorit urbane që selma është të shtrajt, duhet me një kredi për me shku të selma? Ka kërkesa të veçanta. Patëm një farë bashkëpunimi në Maroko me një familje pëthuaj se mbretërore, dhe më varësisht, unë e kom pas 16 orë u thëmë. Flajtat s'kanë qenë direkt. Mundimi gjatë një avorshë, gjatë javën, mu duhet t'i kush për ma pagu që unë e hupe. Kështu që më varët për ftesës dhe kontinentit ku na duhet me shku, na ja qesim qmimin kohës ton të humbur, të cilën ju mungoj unë e këto studios, ekipës edhe kompanis të amë. Sa është pagu se jelë në mas shumë ti? Me bakshish apa? Me bakshish. Si pas kërkesave, sa ka qenë një kërkes për selmen që... Entrojmë temën, se palidhje. Nuk po më më përgjegjë. Se palidhje, s'po pensën shifra. Modestia mbi të gjitha. Jetu më këshur dyshem, ta ma s'ka me t'kallëzur. S'ki më kallëzur. S'po insistaj. Mos insista, se nuk më pëlqen me folë për qmime, më pëlqen me vlerësu klienti kohën teme gjatë procesit sa unë jam e ta, edhe nuk i këqyri klienta si bankomat, nuk i këqyri si bank, e këqyri për me e kryu qatë happinessin mja e për në syte vetë, për qa ka ardhë, për qa ma ka besu mu, kështu që nuk e kom të rëndësishme. Okej, pa tjetër, disa për i tyre kemi edhe me shako. Tregom pak për familjen. Jeni business moment shumë sukseshme, tregove që shumë rinë punë dhe tonë kohën punën. A ke kohë për familjen? Sa jo afer ty në festa, në ditëlindje? A të vjen me qenë shumë darë këty në, a të mungojnë për jetë? Sa i përket festave, skip ditëlindjes teme për 20 e kusur vja që s'ko mujtë me festu në datën e lindjes, e kom festu me ne i drek një avë ose 2 mujtë mas, po kur në datën e lindjes, se thuisha ditëlindja gjithësht klientat munën me ikë, jëm sakrifiku shumë për klienta, për klienta dhe për vetën. Se i përket fëmive, pre që më ka lindë fëmitë, na funksionoj me kalendar. Gjallje ka ditëlindjen, do të me bloku selmën. Gjallje ka ditëlindjen, 28-ën është ditëlindja, do të me bloku, kështu që me kalendar funksionoj me dhe me ditëlindje, edhe me data kështu të më përgjithësi. Edhe ditëlindjet. Ok, po besoj që vitin e ri, fund vitin e pres. Fund vitin, po, e pres, e pres. Edhe pse ikim punja 3-4 orë, gjdo ditë feste, po menej, gjdo vetë saherë zgjatë festa, po mundohen anë maksimalisht me kompenzu kohën me ta, sidomos sezonës verës, që janë ka 13-16 orë në punë, mundohen anë me kompenzu jashtë sezonës në maks. Okej, ka shumë pytje dhe ka shumë komente aspakt hishme për ty, për nga vjenë, për mbjemrin tëndë. Se janë këtu? Seriozisht e kia. Po, ka shumë pytje i ke pandër të dhe për tyre. Qire, mërë shqiponjave që s'po të apon me dojnë. Po pse kështu, për mbjemr kapën edhe qojnë në për nacionalitetet ndryshme? Po në është amos një huria e historisë mjaftushme nga brezat ndryshme, edhe i lejon me po para gjykime për nacionalitetin e personit në fjallë. Selma e ka babin Bosnjak,
nga Malizi, musliman, kurse mami, Hajria, sonë Hajria, okay. Mami është shqiptare nga Mitrovica. Është kombinim fatal, simpatik, interesant, kultura interesante, me babi këna folë bosnjakisht, me mami në Shqip, kom qenë në shkollë bosnjakisht në Bosne 3-4 vitet e para, ma ndenë atu i këpej luftrave, mi kanë ndru shkollat, prej shkollës një shkollë, prej shkollës një shkollë, i kom ndru dhe rreth 7 shkolla në shkollën filore, ku në shkollë të mesme u detyrova me mësu përfundimisht mirë alfabetin e gjuhës Shqipe. Okay. Edhe... Ja ku je, Sata. Shpresoj që e kuptu... Onina, unë e shqiptare, tash. Ok, shpresoj që e kuptu njëra për gjithmonë, se të prekin apo nuk të prekin këto? Më kanë prek, kur kom vjeju me më prek. Tash se prekin, se s'legaj me më prek. Në regull, në regull. Për kejtë ata që nga shiku unë për vajzat, po jo vetëm për vajzat, edhe për djemë, edhe për kejtë ata që për nga shonë, keni e mesajë dhe keni e këshilë, që është mi arritë qëlimin dhe që është Për me pas sukses, duhet me i bo hyzmet sukseset, sukseset. Nuk i cilësoj si veti të mira njerës të cilët ankohen, viktimizohen dhe gjenë format të ndryshme për me ikë përgjegjësive për vizionin të cilën ja ka qitë vetet. Kështu që nëse dënë me pas sukses, duhet me punu në drejtim, duhet me i dasht njerës, nëse dënë me dasht, duhet me punu shumë, nëse dënë me pas sukses, duhet me konë human, masivisht, dhe jo pjesëresht. Ta është sa dita me përtheku... E dite shumë mirë. Dite shumë mirë dhe i bashkan gjitim i këti mesajë, unë nuk në që s'di alam t'i qka pa përmend. Mosë më thuj që u krysu në menzi erdha, nuk dalj. Ribe dhe pak, a vdhe me ndajtë dhe pak? Po, veç isha shtri, se që më su me nëjtush. Okej, ribe dhe pak. Kure qita për a lajmërimin dhe ju tërgova që është Selma në studi, kejtë thanë, wow, wow, me nëzi përpresi me po, se nuk i besajshin që Selma, po vjen e emision dhe është emisioni live, edhe ka pranu me ardhë. Është emisioni par, që unë po vjen live, a daj dhe mu po qefi që mund të apo dhe edhe në kanape. Përfundimisht, në emisioni që i kompatët e, njerës që thëjshin energjia jote për në bënë muni mirë, është e pa diskutushme. Kështu që të vazhdo më konë që shtu që shje, dhe saherës vjenë dikush të rëmune vi, edhe kom bolë që me folë. Njerë, mu i kera me të dhirë, shaka. Se janë falim derit shumë. Falim derit dhe për juve, falim derit shumë, kese kene.